Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tonë. Në këtë video do të ndiqni 12 fakte rreth përshkaqjeve që më parë nuk i keni ditur. Përshkaqjet nuk kanë kucka. Skeletet e tyre kërcore janë më të lehta se kuckat e vërteta dhe mëlçitë e tyre të mëdha janë plot me vajra me dëndësi të ulët. Të dyja këto i ndihmojnë ata të jenë të fuqishëm. Shumica përshkaqjeve kanë shikim të mirë. Shumica përshkaqjeve mund të shohin mirë në zonat e errta të oqeanit. Kanë vizion fantastik natë dhe mund të shohin ngjyrat. Pjesa e pasme e kukrave të syve të përshkaqjeve kanë një shtresë indore reflektuese të quajtur teptum. Përshkaqjet kanë organe të posaçme elektroreceptore. Përshkaqjet kanë njolla të vogla të zeza afër hundës, syve dhe gojës. Këto njolla janë ampulat e lërëndzinit, organet e posaçme elektroreceptore që lejojnë përshkaqjanin të ndjej fushat elektromagnetike dhe zhvendosjes e temperaturës në oqean. Lëkura e përshkaqjanit ndjehet e ngjashme me letër zmerile. Lëkura e përshkaqjanit ndjehet ngjashme me letër zmerile sepse përbëhet nga strukturat e vogla të ngjashme me dhëmbët, të quajtura luspa plokoide, të njohura edhe si dhëmbëzat e lëkurës. Këto shkallë drejtohen drejt bishtit dhe ndihmojnë në zvoglimin e fërkimit nga uji përreth kur përshkaqjani nëton. Përshkaqjanët mund të kalojnë një ekstaz. Kur rrokullisni një përshkaqjan përmbys, ata kalojnë një ekstaz si gjendje e quajtur palëvizshmëri tonike. Përshkaqjanët kanë qenë përreth një kohë shumë të gjatë. Bazuar në shkallët fosile të gjetura në Australi dhe Shtetet e Bashkuara, shkencëtarët hipotizojnë se përshkaqjanët u shfaqën për hir të parë në oqean rreth 455 milion vjet më parë. Shkencëtarët informohen rreth moshës së përshkaqjanëve duke të numëruar unazat në rrozat e tyre. Bandat e errëta dhe të tejdukshme, çiftet e bandave numërohen si unaza në një pemë dhe më pas shkencëtarët i caktojnë një moshë përshkaqjanit bazuar në numërimin. Përshkaqjanët blu janë vërtet blu. Përshkaqjani blu shfaq një ngjyrë blu të shkëlqyeshme në pjesën e sipërme të trupit të tij dhe normalisht është më të bardhë në pjesën e poshtme. Përshkaqjani mako dhe pro beagle gjithashtu shfaqin një ngjyrosje blu, por nuk është aq shkëlqyese sa ajo e një përshkaqjani blu. Në jetë shumica përshkaqjanëve janë ngjyrë kafe, ulliri ose gri. Modeli i pikës e çdo përshkaqjani balen është unik si gjurmë gishtash. Përshkaqjanët balen janë peshku më i madh në oqean. Ata mund të rriten në 12.2 metra dhe pëshojnë deri në 40 tonë, sipas disa vlerësimeve. Përshkaqjanët e quajtur basking janë peshku i dytë më i madh në botë që rriten deri në 9.7 metra dhe pëshojnë më shumë se 5 tonë. Disa lloje përshkaqjanë kanë një spirale që i lejon ata të tërheqin ujë në sistemin e tyre të frymarrjes gjatë pushimit. Shumica përshkaqjanëve duhet të vazhdojnë të nëtojnë për të pumpuar ujë mbi gush. Spirala e një përshkaqjani ndodhet më një herë pas syve, që furnizon oksigjen direkt në syt dhe trurin e përshkaqjanit. Përshkaqjanët që banojnë në fund si përshqit të injej dhe përshkaqjanët infermier përdorin këtë organ ekstra të frymarrjes për të marrë frymë ndërsa janë në pushim në shtratin e detit. Jo të gjithë përshkaqjanët kanë dhëmb të njëjtë. Përshkaqjanët mako kanë dhëmb shumë të mpret, ndërsa përshkaqjanët e bardh kanë dhëmb trekëndësh të dhëmbëzuar, secili lën një gjurmë unike treguese në prejin e tij. Një përshkaqjan rere do të ketë rreth 35.000 dhëmb gjatë gjithë jetës së tij. Specie të ndryshme përshkaqjanësh riprodhohen në mënyra të ndryshme. Përshkaqjanët shfaqin një larmi të madhe në mënyrat e tyre riprodhuese. Ekziston specie si e vezore dhe ju vezore. Specjet e vezeve lëshojnë vezë që zhvillohen dhe qelin jashtë trupit e nënës pa kujdes prindërur tek përshkaqjanët e vegjël.